Policia e Shkodrës juan punën për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën narkotikëve dhe armbajtjes paleje. Ky është tuar finalizuar me sukses operacionin policor i koduar Perash. Si rezultat i këtij operacioni, u arrestuan në flagrant shtetasit AME 29 vjeç banues në Perash, Shkodër, GS 45 vjeç banues në Dobraç, DH 21 vjeç banues në Grujtfush dhe DF 55 vjeç banues në Laçin Perash. Shërbimet e policisë kishin marrë informacione në rrugë operative se shtetasit AME GS DH në fshatin Grujtfush, Malci e Madhe, kishin bërë gati lëndë narkotike për shitur. Gjatë ndërhyrjes, shërbimet e policisë kanë vënë pranga shtetasit e lartë përmendur, si dhe kanë sekuestruar në cilësinë e provës materiale 20 kg lëndë dyshuar narkotik kanabis sativa, një armë zjarri pistolet, dy automjete dhe tre aparat celular. Operacioni ka vijuar me goditjen e një tjetër tentative për shitje të farëve të kanabisit, si rezultati i të cilit është kapur dhe vënë pranga shtetasit DF 55 vjeç banues në Laçin Perash, të cili shërbimet e policisë gjatë kontrolli gjetën dhe i sekuestruar në cilësinë e provës materiale 2000 farë dyshuar kanabis sativa dhe dy aparate celular, njofton policia Shkodrës. Materialet dy referuan prokurorisë rreth gjyqësor Shkodër për veprat penale, prodhim dhe shitje narkotikëve dhe armbajtje paleje.